Një loje dy luftuar dhe plot rivalitet dhe në fund klubi futbollit Shiroka bën mrekullinë në reshqitruesi. Djem Shkodran mundën Sopotin rival duke vijuar të ndjekin beslidhjen e vendit të parë. Ndeshja luajtur në Shkodër u vendos nga një gol i shënuar pikërisht në minutat shtesë të takimit. Ishte mesfushori Dulaj që rikuperon një top duke nisur drejt sulmuesit Olamide, i cili me shpejtësinë e tij drejtohet portës së Librazhdasve dhe me qetësi dërgon topin në rrjet. Një gol në minutën e 93 që i jep skuadrës Shkodran një fitore me shumë vlerë, ndërsa në tribuna shpërthen festa tifozërisë së pranishme që ndoqi nga afër këtë ndeshje. Fitoria dhe 3 pikëshi me Sopotin është e pesta rradhazi për Shirokasit, të cilët janë ngjitur në kuotën e 15 pikëve, vetëm një pikë larg beslidhjes kryesuese dhe duke u shkëputur me 5 pikë diferencë nga Sopoti. Skuadra e trajnerit Tatangelo vazhdon të befasojë nga java në javë dhe tashmë po shfaqet si pretendente në kategorinë e dytë. Pas ndërprerjes së kampionatit, klubi i futbollit Shiroka do të rikthehet të luajë sfidën e radhës së campionatit, ku do të përballet në transfert me Erzenin. È stata una partita molto difficile. Me të thënë drejtën ishte një ndeshje shumë e vështirë. Penso che tutte le due squadre hanno mostrato un livello alto. Të dy ekipet kanë treguar një nivel shumë të lartë, që për cilën është për të vlerësuar ekipi i Sopotit. Faccio complimenti anche a Sopoti, al mister. Është për të vlerësuar edhe loja, ekipi dhe trajneri. Penso che più giusto era il pareggio. Dhe ndoshta më drejt ishte barazimi. Devo essere sincero. Për që të jemi sinqertë. E penso che era una partita di quello che sbagliava vince. Mendoj se është një ndeshje që kush gabote do të fitote. A volte bisogna anche un po' di fortuna. Në fakt në shumë raste duhet edhe pak fati. Ma credo che quello che abbiamo fatto bene e non mollare fino alla fine. Ajo që ne bëme ishte që mos të dorëzoheshim deri në fund. E alla fine abbiamo avuto quella possibilità che abbiamo approfittato. Dhe deri në fund nuk u dorëzume dhe në fund na u dha fati dhe realizume. Jem shumë i lumtur edhe shumë i apasionuar. Po mendoj do të jep më shumë edhe do të na motivoj që të ecim më përpara. Jam shumë i lumtur për këtë moment, gjej momente me falënderu trajnerin, me falënderu lojtarët, me falënderu presidentin edhe sidomos tifozët. Ishte i fitore që në u dërë se zbanë dhe i shku në vendit të rejtë, edhe mojnë vejnë e dytër në digje afer beslidhjes. Ishte plëcisht e meritume, sepse në pjesë parë ishte zhëgjoha jona, pjesë dytë mirë bane atë të aksione, por kryon fuëm ne. Shumë i kënaqur dhe falenderoj edhe stafin, presidentin që më ka dhënë këtë mundësi për më marrë këtu. Në kanë pjesë ekipit Shirokës, një krejt mirë.